Shqipëria sot më dhe disa viteve kështu. Trëm çdo lloj investimi serioz. E trëm. E zhduk. Besoj që kemi provën. Ja të jap faktin, ja të jap faktin. Në vitin 2013 ne bashkë me socialistët e kemi marrë qeverinë me Hoftifin, Porrin, Deutsche Telekomin, Deutsche Bankun, Societe Generalin, etire, etire. Emra shumë të mëdhenjë i tregun shqiptar. Ku janë sot? S'ka asnjë. Zero. Janë të larguar. Dhe a di pse janë të larguar? Janë të rrezikuar nga Lindja. Ja ta them për të. Jo, janë të rrezikuar nga Lindja. Tan fakte tani. Fakte tu tani. Oleri fakte tani se Hoktifi u shit një kompani spanjolle, që u shit një kompani kineze. Po. Edhe përfundoi te aty ku përfundoi. Po, përfundoi aty ku përfundoi. Nuk është ashtu. Patjetër që është. Nuk është fare ashtu. Po kështu funksionon financa moderne. Vjen një kompani më e madhe, vjen një kompani më e vogël. Kështu funksionon, kështu funksionon financa moderne, që ikin kompani të njohura dhe zëvendësohen në offshore. Këta janë modernet, eh? Ju e njihni Hoktifin super moderne, para se vinte në Shqipëri. Super moderne, dhe i ka dhënë aeroportin para se vinte në Shqipëri. I dhamë aeroportin aty offshore, që se dishim nga është. Kulmin e sigurisë kombëtare. Sigurisht mo ajo bleu kompaninë. Për fat nuk është ajo që ishte marrë koncesionin. Kishim fshi. Po le emër dhe çmua bëte. Kam çat ju them për këtë. Se kjo është arbitraj dhe... Fakti është ky. Më gjërë dhe akuizishën quhet financë në kontarë. Ka mësi ta që të marajem pas të bëjeti. Fakti është ky, që emra serios në ekonominë shqiptare janë larguar dhe janë zëvendësuar me offshore ose me lek krejtësisht pa njohura, që më shumë gjas i putë spaku si ka shta thekri një ka një gevernëre që i thra tak. E këton, sepse janë të gjitha para në origjin të pa njohur. Dhe kjo është problemi e ekonomisë shqiptare, kjo është gjumi që është vënë populli shqiptar, se do zhvillohet kjo vend me drogë me pisliqe, dhe kjo është poshtërsia më e madhe që i pojë ndodhë. Dhe nuk ka Trump që i bëtë dërmën kësa historie, ma as Kushner as historie të kanë aty. Kemi gjëra serioze në këtu përcilë. Ja ta mbyllje tjeni, se duhet ta mbyll. Edhe financës ndërkomtare dhe offshore-it si gjë që jo, e paska në shpikur. Jo, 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 fara, më kamë me Shqipërin, këtu, këtu, në Shqipërin, këtu, këtu. Kur ka një atet të vendosur vetëm nga mbretëria e bashkuar. Këtu, më këtu, Shqipërin, le e mbretin e bashkuar, dhe në Shqipërin, është e di se sa. Shqipëri e tjenë në Shqipëri. Amerika, ato kompani që thoshe o bëboja në registruar në Delaware, se ashtu e gzistojnë. I ke kjetë banka në offshore. Kryohen me aksionarët pa njohë. Kryohen dhe funksionojnë ashtu. Të qifë kompani që kanë dhënë statusin e investitorit strategjik e bërës. Investitorit strategjik. I kanë dhënë statusin në offshore. Dili ashtë në Tirana, ty dhe shiko vetëm që ashtruet mbi tarasat e hoteleve më të mira që janë sot në Balkan. Se zhvillimi hoteli, nuk është vetëm ashtu. Unë po të aeroporti dhe hoteli. Unë po të banka të hoteli. Banka më banka, konfidenca. Që për në thutëni? Po që cila bankë më zotri? Ke bankë në Shqipëri më e bepojnë në shorë. Ajo e shiti më zotri, ka pasur një iniciativë në shorë. Të gjithë të gjitha bankat dhe Evropës perëndimore kanë shitur filialet lindore. Mërë bankë më bankë, siguria, konfidenca, siguria paras. Është Raiffeisen, të gjitha të tjerat i kanë shitur ato operacione dhe janë rifokusuar, sepse ka ndodhur një kriz në 2008, nga e cila bankat kanë marë mbi ekspozim. Po shodzimet, ku të tenton ti thjesht të zosh të gjitha, nuk kupton çfarë problemi. Sepse do të shkojmë në vendin e kishën e të njëjtë tash se kam. Unë mendoj që në fund të ditës ne do të bashkunojmë me çfarëdo lloj administrate amerikane dhe besoj që në interes të Amerikës, edhe të Shqipërisë, për të qenë pjesë e kësaj aleance të madhe që ruan këtë sistem, që është demokracia liberale, do të kemi gjëra të mira që do të vinë përpara, sepse sfidat janë shumë të mëdha. Dakor, dhe kurioziteti është për të parë se çfarë do ndryshojë në raport me Shqipërinë nga administrata e re e Trumpit. Kush ka parë do ta blej? Manjan. Do të shohim pikërisht se si do funksionojë administrata. Po pra, po duhet të presim deri në janar për këtë të paktën minimalisht. Me kë do punojë dhe si do punojë dhe cila do jetë strategjia e saj për rajonin. Interesante do jetë për ta parë. Zonja Harxhi, të falenderoj shumë. Po. Një fjalë nëse më lejon, me qenë se kemi edhe zonjën Harxhi nga opozita. Një disa analiza shumë të rëndësishme amerikane ndalin një konkluzion që nga arsye që humbi betejën me Trump ishte sepse u morë shumë duke sulmuar personalisht. Po. Pra, votusit nuk votojnë me sa duke në Amerikë, nuk votuan dikë që meret me kundështarin personalisht. Ashtu si Zoti Rama që meret me kundështarët edhe i shurgon. Kjo është më shumë Zoti Trump. Që i Burgos. Që i Burgos. Liderit e opozitës. Këtë do një të thoni. Dakor, e kuptova.